Hej, përshëndetje miqë dhe mirë se erdhë në këtë video, jeni live me Odetën. Ditën e sotme, unë dua të ndaj me ju një video që më kam mbritur në adresat e mia, ku duke qartë një moshuar që zihet me djalin dhe me nusën e djalit, dhe gjendja e saj është goxha e rënduar. Këtë video ma ka sjell vajza Adriana Brahe, e cila banon në Itali dhe kërkon ndihmë. Kërkon të denoncojë pikërisht ngjarjet e rënda në familjen e vllajit të saj dhe kërkon ndihmë për nënën, të shpëtojë nënën nga nusja dhe nga vllai i saj. Përpara se të lidhem me Adrianën për të na dhënë më shumë detaje rreth këtij konflikti, kësaj ngjarje të rëndë që dhunohet kjo e moshuar, zonja Dile, pra kjo 75 vjeçare, un dua t'ju prezantoj videon që më kam bërritur. Po si ti se nuk për më të pa fëri të i shpejë. Më si ka një tu, një tu. Më si pa fëri. O, më si pa fëri. Më si pa fëri, më si të bësh pra. O, bësh. Fili ku më kapë të dy burë e gru, burë e gru. Se jem e vjetme, se kam për tëra. U atë haka i mozi. U atë haka i mozi zëtë. Dhe në video dëgjohet zonja Dile, e cila thot ju martë hakë zoti, dhe në fund të videos djali i saj që së bashku me nusen e xhirojnë zonjën Dile në një gjendje shumë të rënduar psikologjike, qeshin dhe dëgjohet qartë në këtë video. Mirë, do i bëjmë një herë ftesën Adrianës të na shpjegojë të gjitha detajet. Adriana, tani ti ke denoncuar tek mua rasti që vllai dhe nusja e vllait dhunojnë nënën. Çka ka ndodhur? Dëgjoj atë. Po. Si shta kam shqyruar të me pare që mani ka përre të koronatën, komplet këtu. Po. Dhe me leke kam dimuar unë sa të dhe që kam shqenë një situatë shumë të keqë në gjendje time. Po. Dhe jam ku kam dhe kortizone që ti për të tiroiditet. Jam ku kam dhe kortizone që ti për tiroiditet. Kam dhe kontrat e tjere që i kam të shesë po. Që unë vetëm e shqecimi më në këmë bërë shumë keqë të për vetëm time. Që ku ka shenë në spital të vajbun këtë nuk e kanë di për fare, pronat me i ka shqiltun dhe nuk se i ka shpa prona shduan gopsat. Nuk kam të drejt fare të kërkën pronat të tyre, si jam martuar të kërkën të tyre. Po ku shë dhunon në nënën? Ku shë dhunon në nënën? Dhe gjo, nuk se i ka hyrë dhe me pikë branda në gomë, mami ka shenë në banjë, në moment që ka dalë mami në banjë, ajo ka shenë me pikë duke britur të dhona. Për këte kam bërë një dënëmësim në policinë e Manzës, para se të njësë shakë në Italië, kam quër mamin, dhe mami ka marrë një urdër në mbrojtje, nga nusja dhe nga vlajë. Pas ti kam ikë unë në Italië, ajo ka ofendua me lakët më thyeshte, më thyeshte, më banale, ku nuk eksiston do që ti them nuk më nëzirë do të gomja, se unë jam me 300, e kesh trajton shumë shumë kesh, me shvidjen që të kam hjedhë, po. Dhe me 18 vjetohë, ajo i ka rinë përënda ndonë me 110 vjeqë, kanë gotitur ke dera me kush dhe mami ashtë tremë, ka thënë qëpa kanë gjarë. A shqibritu ka haku derën, u ka haku derën, qënë gënë 10 vjeqë ka shqibua me kush të barë, të rëbiri ka thënë qatërë. Ty më i ka thënë një do të shdu, ka si përfaj që dhe, ajo është ama, si ajo që vrau burin atje, original se nga i zonja, ajo të në qëta e përveç, e përveçme. Atë video kush e ka xhiruar që më ke dërguar mua, që është nëna në dhomë duke vërtitur? Atë gjë në një sekundë tani, atë video e kanë xhiruar të dy vllaj me gjithmonë, pa ditur që jam mami, dhe ja ka nisur Dajos në Itali, dhe ngrihet Dajo në Itali, në shtator, me gjithë operacionin që kishte me godet mami. Vllai i saj e godet? Po, vllai i saj e godet mami dhe i thotë që pse si vështi ka shkesh me nusën dhe me djallin së për t'i futu shpicat, ti e shiko vetë aty së që fletë në në jemi. Teta atë, sa i kanë pëllur dritat, vlajim nuk ka elërshi elektrike, i kanë pëllur dritat në shtypë, pa ditu që e një rive në naime drit në dhonë nuk ka, në naime ku të gatuaj nuk ka. Babi në ka vdekur dhe shpia, t'jen pari shënësuar, janë emre në babi të akoma. Unë tani kam njësu një gjysh për përna, dhe jam në proces të gjyshit, me duhet një qështifikate i një martesore, po? Që duhet të di këtë dit të bëjë pa tjetër, po ta një përshkajt të tyre, se shikosin e kushën dhe këtë dhe nuk kam nërve që të plasë, njëm shumë e zaruse. Adriana, ju sa fëmi jeni? Jemi 7 fëmi. Nëna jeton me vllajin e vogël? Mama në time, mamaja i me Odeta, të them të drejtët, është ndarë,
Ată zice că te probabil nu tu ești tată, ceva pe încă am duat el, dar știi că am te șerăt năști, am te debate, ai drept metan, atât când cum ai drog și te duc. Pure, bua, dhe smi, ca nevoi për rehabilitim. Se vlaj është përdoru si drogës? Po, është përdoru si drogës. Edhe nu se e vlajt? Po, pa tjetër. Pa tjetër dhe ajo pastatia. Se të vej një fermë, një ekipakë, 75 vjeqë, me datë të mërë shtani e ka shëtuar pa i vogël, atë në ma. Mami e ndaj nga katrash, nuk i gjithë për një vogël, me 70 vjeqë pensionë. E qarë, por nëna juaj nuk jeton masi për fëmive, kuptoj, por jeton afër me djalin e vogël, kjo që e dhunu, si quhet? Nikolin. Nikolin Brahe? Po. Po nusja? Florinda Brahe. Si ka nisur konflikti? Vetëm për kuptoj, vetëm për pronat, ajna i ka shitu pronat nga ty, e në në tim ku kemi toka tona, teta. Babi, të them të drejtë ku ka shitu toka, ju ka falu të 200 vetë njësi, kisha ka më të dhej nga 3 milion lejë. Ju a falu, ju si ishë shitu pronat ime, nuk tia i gjepare se që të është bërë me pronat. Dhe në moment që babi nika dhe në ato lejtë, vaj vokës ka ranë në bukë dhe une kam dimuar me leke, kam zirë nga bukë. Si motra për zlanë. Tani të më thotë vajnime, nafët, më të ndyra, më së të ndalozu me treqin në të rritë, unë nuk e pranoj të dojë. Asta të asë njësa. Për shkat të pronave, nëna i ka kërkuar logari dhe i ka dhunuar dhe nënën. Po. Të me shve, po nëna... Tani të që ti këtu nuk e për ta pasur jetëm të gjatë. E kam quen për vizite, ka quen vajma të gjitha shpenzime, të deta ja kam dhe i shumë në lajtë në nësë, që e se ka për të të fare. Po. Si ti keshë të keshë të nënë, po a i nuk e ka prej për të lukje me të lësare. Va në madhe kam dimuar me lekë se da i ka familje në tija, normali që do të ndimoja. Po a ty, me sjeli që do na i, që shtja në më pronën ati, po a i në nënë ti me e kam zirë zero fare. Në nënë ti në ujti në plotë në banjot ja kam blokuar. Të vesh të shkia, me një petru gaz të bobit, ka feje në një në rrëmë për të lartë trupin. Edhe robët në mërë të ftojtë. Të vej të banjo dhe në quna, të thonë në më të futë këtu të banjo, se është banjo a jonë. Pra nëna jua jeto në kushtet e të vështira? Të vështira, dhe ta shumë të vështira. Por e habiqme, si mund e djali t'ja bëjt të gjë nënës? Të shkia, edhe ajtë një i thamë, më feshe, Përvoj a hedi kështi ati dhe qikoshti do dalësh, do rysh me kem të tua, po do dalësh me të huva jo. Në momenti që nëna juaj është dhunuar nga djali dhe nga nusja, është bërë denoncimi në polici? E kam bërë unë të eta, kam nëmruar policinë e zonës, e kam quaj kështi ati, kam dhjetur dhe mesajët, i kam bërë. Po? Veje pra të plakë se do të reshim në rrugën. A i ka bandu kështi ati, ka për pyetje që në për fshatë ati se një policë marrë një rogë shtetit dhe i të pijë gjithë ditër, nuk e di si që se marrë në rogën të dhe mos për të urdhra të shtetit. Aja është policë pra të duhet a kishtë marrë të qënë të branda dhe ti thoshtë të bëndin i deklara që mama i ime mos të dhunosh e men. Me ty mashtë të dhunosh e kishtë dhunosh dhe e kapi për i fyti. Ti ke folur me vlajnë që për qëfar i bëm të veprime ndaj nënës është pa tolerushme? I kam folur vëllajt, e kam marrë në telefon, në ka asharë më lakët në të mbyra. Ushë që e kishë përgjigjesh për ata. A i ka fshevë, mamin pas një është të ruan, pas një është të ruan, ka për koronatën, mamin tim ka vajtu, i ka marrë receptat ke doktori fshatit dhe ja ka fshevë. Nuk ja ka të ruan, mamin tim i këte goja, i hoqë edhe në matë e telefonit. Ka njës nëmërin e telefonit, i ka hapë zvaj me WhatsApp, unë i kam në emë në mamin. Dhe i thosha, oni, pëse në mos të flasë me mamin? Ja ka ndërruar doktori, po jo dy muaj o teta. Dy muaj mos t'i qoja zëri në nëstimi ishte gjalla, po devë që në zvi ato ishe vete dhe vete atë në shiko shumë njerë me probleme për. Po ti vete Shqipëri ke ardhur, e ke takuar nënën, ke folu me nënën nga afër? Kam ardhur në gush, i ka më ta në ma, ta lëmë këtë situatës, ma se do të e këthej, po nuk këthej na jo teta. Ajo vete me telefon baje duke për të dy, duke kënduar dhe kur delje ta me anë, me ca përshme, i ke haja atë ishe bërë anë. Ua... Nusja ja thotë të gjëra? Po, ajo vetë gjitha, ajo, ja kam njësë në vëdhla i të vetë, me video, me të gjitha, i kam rëmë të vëdhla. Mos të kemi probleme, unë po të njëftoj, unë do të arrishë një nga se të rinë për të gjëra. Adriana, ti më thej që jeni gogja motra dhe vlezër, keni njerës të tjerë që jetoj në Shqipëri për të vajtur, për t'i ofruar ndim nënës?
Odeta, unë kam odeta, po ato kanë frikë, në nëjë më shokëruar motrat e mi, o s'kanë vajtë asë në spital dhe asë në shpi, se kanë frikë të ikin. Kanë frikë nga vlaj? Po, dhe nga nisja. Po kjo është të mërshme. Se kanë të prendë ato kërcasi stata, duke kërcasi shefi. Zunja Dile, pas ka gjitha fëmi në Shqipëri dhe askush u shkon të amari, orë të ambaj në shpinë e vete, keni menduar shta me një nënën, të ambaj një vete pleqëroj? E kam marrë motra Librashtit, se kam kodhë me motrën, e kam marrë e kam bajtu 8 muë në shpinë, ndërkohë që motra në Librashtit, e kam bajtu më mëndime, zla i kam marrë të bajtu në telefon dhe i ka panë që ato po i ranë pensionin marrë në puni, një së të anek, një të është amarrë në dhere pensionin brënda se si dhjetë i të se si dhjetë. Ato ta kesh bënda se do të ndimoj unë për taj nërë, dhe njësja unë që këte e janë. Edhe kishte, ma e 70 në eksambri, pa jo të punoj e bëgarit e sa i bindi i kishte në banë. Ndërkohë që ma është në mami, i kam njësë të po prap, laj vogë, lek për tivu për të marë mami të sëmë. Dhe e ka se në spitalin e dushit. Kur e ka se në spitalin e dushit, ma se në bërë gjitha dhe mami ka dalë nga spitalin, ka iku në shi, laj vogë i ka marë të gjitha leket, dhe nuk ishte ti që më të mirë të makinën me shëra, që gjoja qëndë për vizitë që mbaron të asë vizita asë gjë, dhe mbaruan dhe e të mamin ti me lafa dhe pa gjë. Sa vjetë është zonja Dile sot? 75, më jo teta, 75, ka vujtu gjithë mund me neve, 7 këna me dhe moti për të apat të që e kishtë në kurisë për të vitu. Pra jo ka rritu 7 fëmi dhe sot në i farë mënyrë asë kushtu kujdeset për të? Je vetë me që interesohesh? Teta, jo, unë i kam e fatura, kam pagutu dhe borgjët e mamit, i kam njësë për lekë qumin që e kam, qumin punon dhe në grishi, i të shumë përshëm a që kësi e mërzitë, unë mami të shumë të shpone në shumë, njësi me moj mamit, qumi i mërë të makinën nga thjeri, dilti nga puna, mërë të makinën nga thjeri, e dhe në të qonë dhe maman time për kontrol në Tiran, së ata nuk e vinë në nësjarë. Po s'ti sot, ke kontakte me maman, me zonjën Dile, flet telefon? Mami në flasë për ditë, marë du tre rejnë ditët se kamera. Qëfar thotë? Qa thotë tja, pa mamë ka me kapi për e fyti, dhe me plasë i kukën për... Me datë dy marë se dhënoj vlajnë tani. E vlajnë? Po? Po. E dhënoj vlajnë, kështë hjetur burë për e fyti, kështë të mamë, kështë të darin koridorë, nuk e lëmë të darin asë në koridorë, nuk e lëmë të darin dhe për jashtë. Po një cu pleqëria është ndarë nga i njështë, është ndarë shumë për një shtatë, dhe ka ndarë babi e ta grua do të letë ndarë, pas me të gjatë që kemi në spenë për para, me të vërtet ashtu është. Me ato nuk për do për para, ta njëse më punon a i, mami im nuk i ka faj, pas që atë ishtë që mami. Se më punon dhe i, mami im nuk i ka faj, se pit ma i, mami im nuk i ka faj. U ma më bëmë për shtypje, si ka mundësi do me thënë të denoncosh dhunën në polici dhe mos të reagoj policia për një të moshuar? O, teta, i kam shkut me telefonin e qunit, tani para 3-4 ditëve, me telefonin e qunit, pyetja i policisë kushe, i tha që a i thoja që ka të dëshurua, për ndodhi që e në familje të me në manu tim, që të mbash për shësi që i në pikë të fundin. A i bërë i plohë, po prapë të ka e rëmë. A një është një policë që vetë e pishë pitëm të lokale, bashkë më vlarë ti, dhe të të di parë, se që ka bërë dhe nuk bërë. Ndërkohë nëna, e keni menduar, ndoshtë ta gjeni më të mire për ta quani një azil, se nuk mund të lijet ashtu e vetëve, keni menduar këtë gjë, të kërkoni ndimën, ta quani një azil shtetëror. Teta, unë nuk kam se ta që mami në azil, sepse atu jashtë gjeshtë e mamas time, dhe ajo nuk pranën të iki me po që atu ku ka dhe në shkishtu, dhe ajo do ta japë dhe. Unë dua që vlajt të kohë të jetë këto me dhja, së dhe shtia isha mamas time, dhe janë focët e tona që kemi kontribuar, sepse kur është bërë ajo shtit vlajtë të ka shumë matuar me duan e pa. Edhe nuk ka, nuk i takon asë dhe atë dhone, po janem nga në jonë, sa ti nuk i takon asë gjerë. 50% i takon mamas time dhe kështë tjetër nga takon me edhe. Me shenë që ajë, në ditës tjeve të bashkë me gruën që e konë, ajë nuk ka për të merituar asë gjatë të nga të shumë. Për që ta qëj mami në në azim, duke pastur, në bështetje, në nuk e qëj në azim. Por qëfar keni menduar, sepse vlaj që nga i papërgjeshëm dhe mbi gjitha që nga dhe përdoru si lëndës narkotike, edhe vlaj dhe nusja, ata në efektin e drogës e kesh trajtojnë, jo vetëm e kesh trajtojnë, e lëm pa ngrën, papir, i blokojnë gjithçka. Të shteti, për ato duhet të marrë në masë shteti, ku prejtë shteti, tani ku prejtë një policioni, ku të vrasti në nëntimet dhe i ti marrë i ti qoj brenda, dhe unë e kam lenguat të e.
Du herë kam me mua për ditën e zonës. Edhe s'kam më asë në lejë përgjistije, për të këblu në telefon, pa pikë turpin. Po ku ke ardhur vetë në Shqipëri, që ke folur me vllajën dhe ja ke ngritur zëri, që pse e gjua nënët, çfarë të ka thënë vllaj me nusën? Nusja nuk më ka dalë fare për balë këtë herë, për kam shenon, dhe ta të them të drejtën që nuk më ka dalë para, për para, sepse për me kishtë dalë, ato të kishtë ato në piqka. Së nuk e lënë në nëndime, në atë shterë që ka ajo. Nuk për lënë nëndime le kopin, së më ka bërë kopin, para mua më ka dalë jetë, më ka dalë dashuri, më ka dalë të gjitha të mira, të që të presen, që të shikon nusën e vajtë, të më ramë, në nuk e pa. Që në nëjme të rritë, lahatë, më të ftotë, nuk ja falë gjallë në po. Sepse nuk janë gjëra që ajo i ka dhënë me djeshtën e saj, janë gjëra që në bëjnë me djeshtën ta. Ajo nuk të doli, nuk e takove, por vlaj... Të kontribuji unë për mamanë time dhe ajo të marri pasurin të nuk ja falë. Sepse unë kam familjen time, me vjen kishë si nërë, nuk e dhe të të unë e barë, se me vjen kishë më në zemë. Ndërko, ajo nuk të doli për balë, e qartë, e kuptoj, po vlaj, e takove vlaj në kur erë dhe Shqipëri? E takove vlaj, me thanë që nuk nësë të të tutje, mos të bëj asë një gjë, sepse nuk të bëj asë gjë, që doj gjë, të shkoj një emëntorin dhe letrat e tokët, me thanë mua ka që janë, ku e kam dhe hartën e tokës, unë i kam bërë dhe të shita me leket e mija, dhe kjo për unë ka për të shitu dhe ju të meni që atë të kaj. Në moment që unë jam njësë për një kari, vlaj nuk ka marrë marrë në telefon të me thoqe, u dhe kjo u dhe jo, ka marrë në shtapon, kam kapur avokat dhe jam në proces të gjyqit të përbonat e mija. Në moment që babi nuk është që registrua nga vdekja, akoma, po për 17 vjet që ka vdeku, po. Edhe që do gjerë është në kërën e babaj të. Po numër të vlajt dhe të nusës vlajt ke? I kam dhe të vlajt dhe të nusës vlajt nuk e kam, po të vlajt e kam sepse në moment që mami im ka dalë nga spitali, mami ti nuk ishte të shkigatuar të dhe kam arë vlajt e mami telefon i kam thamë landi të lutën e thujma gjindës, të bëj të lutë që të tjaqoj mamit sepse a i nuk i ka bërë asë gjë. I ka bërë vlajt madhë, nusë vlajt, mami ka gatuar, ja ka quar të shpia, e në moment sa ka quar të reparuj, ka një vlajt vokë, ja ka marë atë gjatën dhe ja ka derdu. Dhe mami im ka rënë papiri lanë që ka punë. Një situatë që nuk arri du të kuptoj, por është shumë e rëndë dhe ti du të denoncosh të gjë, të ngresh zërin për të marrë një masë për në nënë tënde. Në nëja së mund jetoj ashtu në të kushte, të dhunohet nga i biri, të kesh trajtojt nga njusja, mos t'i api një lachet. Të dali nga jo shpi, të dali në dhomen e ti, sa t'i në letrat të shpi, se unë nuk kam për t'a dhe në nash. O unë, o a i aty nga të shpi, t'a dhe në sinceritet, që t'më dhunohet dhe në nëna mua. Dhe ajë mos t'i përshishet me asë një qëntezën dhe t'i prishu nga leket e minja, a vasë t'i kecë është në nëjme. Po të bëjë që të gjë në një kuptim dhe unë jam mund të redija, tim t'i pintaj në gjëra. Me kuptoj, kur ajë nuk e dhe të ure në gjeptani dhe unë të shpëndzoj, kam dhe familjen time. Të kuptoj. Nëna është të gjithë dhe nëna ka shtatë kalamaj. Nuk ka vetë mua. Nuk i kjetë asaj, sa i di unë, të kam shenë më e madhja, nuk i ti asë një. Por jo, ajo që më bëmë përshtype ma Adriana është që motrat që jetojnë në Shqipëri, pse ka qenë diferente? Për qëfar dhe të kenë frikë, të venë të mbrojnë në netyre kanë frikë? Që mos të lejojnë vlajnë? E kanë marur, e kanë bajtur, o deta në shpi dhe ka prasu shërri, po jani pensioni, në nëjme 70.000 lek pension, ka nuk i dalin po lilacet e diabeti, nuk i dalin të iki në spital, e kam dimua nuk me lekë. 70.000 lek pension që atë përjë mamin që është dhe me diabet. E kuptoj, është e turshme që të diskutojt pensionin nënës. Më thuaj, do të haja jo, do të iki në spital, ja ka njësë rumë në jo. Ka patur 300 para syri për të bërë në sy në spitalin e nëntërës të spitali e li. Ka bërë një me nëmë me tepë në mdojë mos të ka bojë, po? Dhe një ka bërë me tepë vjetorë. Një gjithë të syrit e ka pa bërë akonë. Një, dhe atë titi që mami im ka iku me 8 vjetorë ka bërë që përë dhe syrit, është kësyrë nda këtë vonë së më këshënë të bajmat makina për t'i ku në fshat, dhe është kësyrë rrëtorës 5-6 darkës. Në moment që mami hyri në shti, unë e telefonova mami të atë kësë që mami vajte mirë në shti,
Në moment që mami në telefon, futët vlajgok të dhejto, pëse ti sot kështë në polici, që ko shki se që ka përgjaron të ore bilë, kështë është bërë që të ka me leta se po me gjenë në sytë, ty të tërgoj unë, pëse kështë në polici, mami ishte në spital, bërë që të përë në syri dhe u kështë në shtu. Dhe i the mami, po lamë të ku është, e kam lamë të poshë gjuricës, poshë kështë, sepse ta nuk përshen të makinta dhe përket autobusin e punës ku të këtejmë të ndorë dhe vijim e ta. A i e dëgjej këto lasë pastaj dhe iku, u shqip nga mamë. E kuptova. Por, ndërkohë, ti më ke dhënë një numër telefonit të nënës, zonjës Dile, mund ta marrë unë atë në telefon? Ti mund ta marrësh një telefon? Nëse unë e pyes atë për jetën që bën, nëse është e dhunuar, ndihet e kërcënuar, ta pyes, më flet? Nuk e di se çfarë shpjegimi do të jap për këtë detaz. Ka edhe frikë të flasin sy të atyre, pse në moment që të flasin të qëllojnë aty dhe ato ta dhunojnë prapë. Adriana ma dërgoi numrin e nënës së saj të moshuar zonjës Dile dhe më tha se ajo nuk do ta denoncojë sepse ka frikë nga djali i Adrianit, por edhe nga Florinda, nusja e djalit. Gjithsesi, unë në këto momente do tentoj t'i bie numrin të telefonit dhe të flas me këtë të moshuar. Në kohë që Zilja po bie. Alo. Alo, përshëndetje. Faleminderit, përshëndetje. Me zonjën Dile flas? Po. Me zonjën Dile flas? Po. Zonja Dile, un jam Odeta, gazetare nga emisioni Pa Gjurm. Si jeni ju me shëndet? Po. Si jeni me shëndet? Mirë. Un jam një gazetare që po ju telefonoj. Un të mora në telefon për të pyetur nëse a ke probleme aty ku jeton, a ke nevoj për ndim? Jo. Ju keni konflikte me djalin apo me nusën e djalit? Jo, faleminderit. Faleminderit, po mirë. Mirë, faleminderit, ju rupafshim. Zonja Dile, e moshuara 75 vjeçaria, nuk pranoi që kishte konflikte në familje, refuzoi që kishte dhunë mbi të. Këtë që na i tha edhe vajza e vet Adriana, se nëna ka frikë të denoncojë pikërisht dhunën e ushtruar nga djali i saj. Por videoja që Adriana më vuri në dispozicion duket qartë që në atë familje ka konflikte dhe ndoshta mund të ushtrohet dhunë ndaj të moshuarës. Ndaj në këtë live, unë dua që t'i bëj një ftesë djalit Nikolinit dhe nusës Florindës dhe më pas t'i përball me Adrianën për të mësuar të vërtetën. Ka konflikte, ka dhunë fizike dhe psikologjike mbi të moshuarën apo nuk ka? Kështu që t'i bëj ftesën të parës nusës së djalit Florindës. Florinda, atëherë më lejo të bëj pyetjet. Çfarë të dush? Çfarë ka ndodhur mes te dhe birrës tënde? Asë si gjonë këtë dëjonë që ka nëmë, nësë ka nëmë gjonë me spe nënës që i thënë nëmë, ka nëmë ashtu të nënën tonë, ti me nënën tonë. Unë kam një video në celularin tim, të lutem Adriana. Se e gjithë që mund, ti. Adriana. Për gjithë që mund. Adriana, po premtove që do ishe qëtë, të lutem rri aty. Florinda, mua më kam britur një video në celular, ku shikoj një të moshuar me emrin Dile, 75 vjeç, që ulëret dhe bërtet dhe ti me burrin e regjistron. Dhe kjo gjë nuk është normale që një djalë me nuse të regjistrojë nënën kur ajo është duke bërtitur në një gjendje jo të mirë psikologjike. Dhe këtu mua më lindi dyshimet që gjërat nuk shkojnë mirë në familjen tënde. Okej. Tani, më dëgjoj mua fjalën për fjalën do të më thuash se kush je ti. Po. Unë përdesa kam marrë këtë shtëpi, ta dhoj njerëzish, unë vërtet jam martu me Nikolini, me jo me ta në shtëpi. Po sigurisht. E? Sigurisht që me Nikolinin jam martuar. Okej. Tani, një anon që unë e kam shpla, se kjo s'ka qenë, përdesa flet, e kam la unë, e kam shpla unë. Atë lapën për goji, e ka qitë që jo flore e ka pështua. Kam dëshmitar të në katunin. Edhe nëse ti, hajde me njif mua, ja, i hongësha për mërë të lekët e tua. Për mërë të hongësha.
I ha mosin, ku do t'i ashti pasa t'i kam pisur me bank, do t'i ashti na. E të si shtë e të patron zëtë, se po t'u bërë në hitë, po hatë ditë natë me atë operacion, po hatë ditë në bukë me djarë. E të kemi lartë patrita të njënë të rëshinë elektrike, të njënë, a i të rëshinë elektrike. E te o dita? Dita? Jo, jo, e kuptoj që ke energji elektrike. Por zonja Adriana, Adriana, të lutem që të sol, Adriana. Odeta, të lutem, a ka mundësi flasim bashkë, të lutem nëse ke, i non vetë, unë jam nona tre fëmijëve, i kam rritë fëmijë pa bukë, edhe kjo që lef mua në gjukë uja, nuk mi ka pojnë dhe të fëmijëve të misis, një jam ka morën telefon, jam të vëtë fëmijë, ka punun firë me 280.000 lek, e kam dhe nonës qëj le kapjanës, i qëj lek, ndërsa nona vetë ka një pa bukë me unë i vetë i pesi, nona gjarë që ka punë të kësaj, edhe që nga nusja vëllë që të sirë, i kam borë lëpë, unë nuk e di ku të të qenjë njërzore, unë kam të fëmijë nukë, të familje respektume, se ta këta nuk ka që hamini para bukë darke, jo në bas darke, i kam rrit kalamajt në hajtë të të në katunje, dhe të mështushën sërratë, dhe të mështushë një poshtur, të në katunje du në java, shtatë zonë, pa bukë. Në poshtë e pa mundu kështu. Me të gjatë janë një sekundë, unë asaj nuk kam për tja falu zhjallë në bërë, se i ka të gjitha gënjeshtë, i ka të gjitha energjia elektrike e shë një dhe di, që ka më mamë tani atë të shia, e ke kablin në shtu, ku e faturisti elektriku, ja ka shtu për drita. Dhe nëna i në mdo nuk ka të ngro, nuk ka, pas është ti i gjenike, që 75 vjeqë të tavi ajo, a shëngritu për bërbu, ka marrë legeni në mjëllit ja ka jetë së dhati. Kushe ti që të gatuash. Nëna i me nuk ka të hajë bukë në kushe, e ha bukë në komar larë. Por qetësohu, qetësohu, qetësohu dhe më lër që të flasë vetëm me Florindën, sepse e gjitha është të gjeni gjuhën e përbashkët, që mos vuaj nëna, kjo është e gjitha. Odeta, në atë nuk gjej gjuhë përbashkët, unë ja kam të një sinceriteti më të madhë, i kam të një se ti do i sjeve shmanët, si që është po të sjeve, unë shim do të lërë ty janë, po ashtu si sjeve të ajo nuk ka përfituar asë gjenë, shpia është, nuk është lisënësuar akoma shpia, është në ajër. Mirë, e dashur Adriana, më lijo që të flasë privat me Florindën dhe nëse do më duash, do të marrë dhe ty të fusë, dakord? Dakord, dakord. Qa ka ndodhë me se edhe Kunata? Sepse Kunata, Adriana pretendon që ti i ke shtrajton maman. O Adeta, vjetë mirë ju se ke shtrajtoj, po 5-6 vjetë nëna, që gjetë nëna, një gjashtë. Po që ku ka vdek baba, u martu në gocat, u martu ke flora që i vranë qumni, flora në firë, u martu leta, u martu dhe martja, i kam për cilën atë Kunata. Kur jam feju unë, shpia sa ka kemë fjellua. Ka e dhirim, edhe ka tam babi tim, dua një nuse për shpi, për vetë një për djali. Po. Pese se putëm të një tonë, se unë jam galaci. Ta pëjmër bëjmër, flora një kostena, jam pri për shkuqës, jam fëmija i... Jo, më tërgo, pse ka lindu konflikti me Steje dhe Adrianës? Tani, konflikti, unë nuk kam najdoj konflikti, unë u rejtë shamen, unë u rejtë ignorancët. Kur fillojnë e shalë, unë më mirë me ikonatë bëjtë qëfar të duar, sa më shalë. Po pse të shamë ty ajo? Po, duhet që të ketë shoqës i puna saj. Po në të shkuptim? Nuk e di janë kuptim. Jo. Që të kuptim? Unë nuk të kuptoj, le të flasim në të shkuptim. Si vini Kunata. Ori jam Kunata, ori mëj motër. Ta janë 5 mota, nuk duhet motra me motër. Pyti që i ka djanën. Thuj më ardjan, a fjet me flore. Me motër në vetë që i ka vraquni. Që i ka vdequni. A fjet me tjetër. Nuk flasin motra me motër. Gjenjë shajnë motra motërën. Shko në ona ke njëra, ke ardjana. Rri dyja. Ka muj, shajnë bajzën që janë në berat. Shata në berat, shko shaket. Orë zëtë. Unë atë dhe i tipi ma mirë i heshtë në shpi e me kalamajtë e mi, sa mire me atë punë. Tani, nona, kjo pasë mikën në Itali. Nona është si nona, nona i ka punë, këta kalamajtë rëva, nuk i ka thënë kush puna marë e si kje kalamajtë. Kjo vetëm ka thënë nona jonë zba punë, zba gjosën, mama në ka rritë zoti, këna rritë një adjesë në ka rritë nona, veç se në ka pilë edhe së ka marë. Ajo, së unë si njëtë nonën, se si ka rritë kalamajt e vetë, së unë e kam gjithë fëmijë të rritë, unë gjithë. Edhe, tani,
nuk e di, kanë pas marrë tokë me 7500 nishi, ku di unë që kanë bo ashtu, baba ka shqip tokën edhe ka bo shpi. Unë i kam gjithë të ndarë, ku natin edhe burë jenë, të ndarë. Babi, vjerri, se për i thamë babi, të se për mu kjo të peku shpirti ti, për mu ose Florë. Të kuptoj. E 500 metra tokë, ja ka lënë Nikolini, quni tim, plek e disoni djallit parë. Pra, ti po më tërgojnë që gjithë sheri është bërë për pronën. I sekund, jo, tani doli se s'ka qenë. Për shpi, vetëm për shpi. Edhe ashtë punë 2002-shin e ka përfundën 2004-ën. Tani, 2002-shin dhe 2004-ën gjitha gati gjitha kanë qenë martume. Puna ati ndonë, ajo e martume, aj tjetë i martume, niku me këta. Por nëna, Dilja, me kë jeton, Dilja? Në mua. Nuk jeton në vete? Në mua i zemër. Në mua moj. Pra, ju thoni që nuk ka dhunë në familjen, ju ti nuk e kesh trajton vjerën. Po e në kesh trajton, unë s'trajtej kafsh më i motër, unë s'trajtej shën më i motër, ata më bajtun, a e me qmendër më i motër, unë nësë unë trajtoj e te, mësot kam rapy. Por punata për çfarë e bën këtë denoncim? Që thot vllai Nikolini me gjithë nusën Florindën dhunojnë mamin. Ajo për çfarë e bën këtë? Gjë e bën o ti. Po ta hapim ti, ta kanë qenë bash, rrëp në shtëpi, e kanë fut kunatin e vllane e Nikut, e kanë futën buksën na kapi goca. Nëna, e kjo. Si edhe njerë se nuk e kuptova? Vllane vet. Landin Majlenit, që gjënon, e ka denoncu se ka nëm kap gocët. Gjëgjaj në besat. Vaj, më vla motren, kunatin, po? E shindam. Po? Nuk kam pasat, ma po ma pas, kunatin ka shindam, gocët dhe mbeti. Ta rrimi njaj me tjetin me i motër se kanë ushim të rafuren. Për ndaj du me bosh oksidetën, ose... Ti po më thuaj që vlaj ka tentuar të abuzoj me motrën. E kanë denoncu këta, vetëm e fut majën për i natit. Po nuk ka ndodhur gjë? Jo, moj. Kjo është e të mërshme, tani, çfarë bëni kështu? Po që të duqe, edhe kërte, nëse të unë të gënjë i ty, më të të mësu shë poshta dë njës, të abilë për natën time, kërte atë ardjane në tuj, ti ka arme djerën tënde, edhe me djerën, e ka dhe këra për natën, jina bje një jane, unë, edhe burat këna vlezër. Unë jam prej Fëshkuqe, prej Alkut, prej komunës Fëshkuqe. Që e ardhë janë ka rrugë, ka rrugë nusën e landi. Kunatën time e ka rrugë nërsy. Për të ardhë, që është ardhë janë, si bjerë dhe me rrugë kunatët. Ardhë janë ka si me të nbjerë, kam hikë për shpije, se ta shëmë rrëpë. Se e shtrime ajo më i motër. Mu pa hymë frika pas kërrisit, kur bënë dytë mesin. A ha shqip që e unë. Por, Florinda, ju duhet të gjeni gjuhën e përbashkët dhe t'i lini më njanë të konflikte. O, mëllë, motër, o, mësa kam peknone ti, o, unë kam dy vlesën tokë, honë kësha eshtë atë vlajt temë. Mësa, nuk më intereson që apana jo mëj motër. Unë kam halin ti, unë me zimë të fitu leku, më hongë i co bukë. Qota jo mërë në telefon mua, pithot të shafë, pithot burit temë, hikë se gruja jo të vetëm kurva shka punan. Po, ku jam mëj motër? Aja me kene pajte mi, aja të punu milak, mi dyshan, orave, e qekëm kurbun, pa jo mëj motër, mua, atë ka 6-10 mi tali, pa burë, pa kalatamaj, që pa me muaj, aja me ndame, aja do nanen, ta moj, ty i pja bjuri ta moj, e ka pas këshpia jo, për këtë kryshje, ka dhe nana, se nana e pa husha, ta men ta pas zil tjetër, ka dhe të bërë të te malku nana, bine dhe që të ardjoni, ka të ardjoni, i kështë pja jote së s'mon të bajon. Nëse i e mohon, një tjo që më ka thënë mua, të të më thush Flora që nge pa besë. Flora, po nëna, aty është, dunja Dilja, aty është. Nëna që mua të për. Mirë, mos të shqetsojmë, se gjuna ajo është, është në mosh. Në, le, ajo e thotë që të marë, unë kam tapi i 5 leksh, edhe të majë unë. Mame, mështë qaj kohën, mështë nënë atyrë, mështë qaj, mëne me thanë, mështë plasi përgjëj telefoni e thaj. Mere me gjysh, mirë, të tregojmë pak edhe me ti kur flasim, mështë përdorin fjallë të pista. Përgjëj telefoni, nëse nuk, që nuk e thojnë këta, të majë ne ka 6 vjetë, e nëzit nënën me nashtu ne, e papi boni denoncimin se nga ka rafnusja, unë të punu me zitu vjelullin,
me blerë thjesin e mili, ta përdu makinin ka vikin polici, pa policia ti tha që vaskan, i tha Ardianës, tyte, i ka thënë Ardianës, në gjë Ardiana, i të shpia jote, mos i futë të më shërë, se unë kam pyth për shiket, me zja për hongër buk vlajët, e familja saj, ti i futë më shërë. E qartë. Polita një ikut, i pa shkajnë, se se kam punë. Florina, unë do vija ty, të vizitoj nga afër, të takoj edhe ty, edhe Nikolinin, të takoj dhe fëmijet, edhe zonjën Dive. Në që shpirë, për mua, unë tash, për mua, që fakt të duhet përgjitëm si ta doj zemë, a mu bje dhe katëmit, dhe piti. Vetëm t'i jap një këshill, vetëm t'i jap një këshill, t'i jap një këshill, gjeni gjuhën e përbashkët, lini këto mërirat, këto të gjitha, sepse nuk është etike. Gjuha ime përbashkët tash që ka një vjetë e gjysë që ka manë ushim, ata më kanë shafë, unë kam heshtë, ata kam shafë, unë kam heshtë. Se mu një këtë unë, a gati, pa shazdojtë, vetëm s'ka mujtë me të marë në umër, me tamë, ma e për psikologë, se janë bo gati për psikologë, mirë, qetësoni, unë që tjetë me mira për ty, për Dilen, por edhe për Adrianën, sepse ajo është goca, e ka në, ndoshta për shdoj gjithë të vogël bëhet më rakë në shumë se shduhet. A banë bërë dhe të sakritin që për nënën e vetë, ka në dy, gjithë dy mund shpital, që gjë kam në unë, për krytë fmive, kam janë dy fmive, një tukë. Djali vogël ishte 6 i mall, ishte 16 vjeç të punuën jo kaj. E kuptoj. E ka lëmuar të flet vetëm në spital, e s'ka më pa kokën 4 goca, një se kanë pa kokën, çik jo. E ke shtëpia se kanë ardhur. Atë jam me keq unë odeta. Ta laj si fëmijë, me ken rrobë që nuk jo, ja bëj. Jo, me gjithë fjalë që po thuaj ti që një nusja më e mirë në botë. Por as mu vjerë im për shtirt nëndës, ha kësha kocat e nëndës, nëse të refjo, as mu vjerë, kam në një spitali unë pa 15 vjetë e nëna si apru, edhe ke loma spitalit, se se prekte, e unë me vjerë nga më hongër një pjatë me qatë bërë, e vajzat e veta jo, e jam e keqë unë, jo me jo deta, se unë e di që do të të hupish i pjesar familje, di që ato është që të respektosh njëri unë, për fërtë këllaj nuk e gjuj kanë. Dhe sa të ma vëra si shpirtin... Po me Adrianën do flasë dhe unë pas kujtave. Pas i të mbaroj këtë live, unë do të marrë në telefon, do flasë pas kujtave, do i jap dhe asaj këshila. Këshu që të dhash dhe ty këshila dhe do vinë një ditë u vizitoj. Këshu që... Po të një nështë për mua, mirash, po them, pa të kam pas shumë të shirë, se të kam një këhë, qysh ke misioni parti. Dhe ndjeku më në në ditë se këshie. Të të panikërë. Ja, erdi momenti që të takoheshim kështu në përmjet këti live-i. Mirë, të falenderoj dhe numrin ta kam do vi të vizitoj. E shikoj që sa herë që ju live është një numër goxha i lartë i ndjekësve të cilët më dërgojnë ftesën që unë të hap dritaren dhe sot do i kontrolloj të gjitha dhe do vendos të hap dritaren e parë në këtë momente. Malmo. Nuk e dim tani, jeton në Malmo, jeton në Suedi, këtë pseudonimin... E përshëndesim dhe pyesim se kërkoj të jetë në këtë live. Përshëndetje! Përshëndetje, si jeni, a jeni mirë? Mirë, faleminderit! Unë jetoj në Tiranë, jetoj në Tiranë, kam jetuar në Suedi faktikisht. Vetëm do të kërkoj një nderë. Po. Përshëndetje, zemër! Nëse do diskutojmë bashkë në këtë live, fëmijët mos t'i kemi pranë. Po, po, këto problemë është se janë shumë pandashëm dhe i meje. Me gjitha të ja po e kthej shumë këtë kamerë. E, të lutem, fëmijën mos t'i kemi, nuk dua që fëmijët t'i jende kjo live. Të ledzova që ke Malmo, emri të regjistruar, për më thej jeton në Tiranë. Kam jetu për 5 vitesh në Suedi, në disa venet Suedi, faktikisht, edhe 2 fëmijë për linda t'jenë Suedi. Si quheni? Unë quhem Artan Berisha. Artan? Po. Sa do që kam bërë shumë përpjekje, dhe më thonë që ti rrugulloja këto dy fëmijë, shumë përpjekje, por që histori një gjatë. Se unë largove nga Shqipëria për të vajtu në Suedi? Kisha qenë në Suedi unë, më përpara, në 2015, dhe parë se qarë shteti është, dhe më thonë atje, se qarë regula shka, edhe shkova për një jetes më të mirë, më thonë realitetin. Jo se në Shqipëri nuk është jetesa e mirë, edhe Shqipëri bot jeta, dhe më thonë shumë mirë në Shqipëria. Por që atje ka standarde bukra, edhe atje jeton shumë mirë njëri ju, mendoj. Se këtu në Tiranë si jetoni? Në Tiranë, këtu ku po jetoj, unë po jetoj në kushte shumë vështira, më thonë realitetin, se kështëpi që unë po banoj e ka kapur tërmeti,
Edhe ka lagështirë, do më thonë është shpi e vjetër, shpi me baltë, me qërpiqë, nga të shpi të vjetra. Edhe E kushtet për kuptova. fëmijët nuk janë të mira këtu, faktikisht. Më dëgjoj, Artan, ti hyre në këtë live tek dritarja ime, ke diçka për të denoncuar apo thjesht të tregosh jetën që ti bën në Tiranë? Kam diçka për të tregu, faktikisht, se unë kam këto dy fëmijë, siç e patë edhe ju, në natyrë i ka braktisë të fëmijë. I braktisi edhe ajo nuk është bojë gjallë fare, do më thonë që të marrë ty si herë në telefon të si janë fëmijë. Unë s'kam as një se, do më thonë, mamin vdiqë që kur isha azilant. Meri. O, ngushëllime. Mamin vdiqë edhe babi po shumë ka vdekë. Edhe nuk jam i vetëm, do më thonë, vetja bojë zmetin fëmijëve, do më thonë, të janë vegjil me pampersa. Veti Sa vjeç da i janë? Sa shkla i vjeç bërë janë pampersa. fëmijët? 2 vjeç e gjysëm është djali dhe 4 vjeç e gjysëm është vajza. O, sa të vegjël. Po kur të ka ikur bashortja? Para sa kohësh? Në muaj nëndorë, do më thonë, ajo erdi këtu edhe i misoli këtë dera shpis, tha, do t'i mbash edhe ti, tha. Ndërkohë që do më thonë, ajo thoshte mua që unë nuk du të jetoj me ty. Okej, tha shumë, ti vazhdoj jetën tante, do më thonë, ti do që të vazhdo, do më thonë, shko ku dush. Por ajo që unë du nga ti, tha shumë, do që të bëjmë një marveshje, që këta fëmijë, do më thonë, të rriten mirë, bëjmë një marveshje bashkë. Ajo mi la mu këtu edhe hiku, mi soli pa roba, pa si gjo, dhe më thonë isha shumë kushtet vështira dhe unë e di dhe zoni ma dhe di se qa kam kalua dhe se qa prokaloj faktisht. Pra, ju ishi të Po një ndarë, kohë... keni qenë të ndarë. Ajo unë da nga unë, së unë sundava nga ajo. Ajo hiku, dhe më thonë. Që ta kuptojmë qartë, Artan, të lutem, më falë që të bëj të pyetje. Sa kohë Po. kishit ju që ishit martuar bashkë me zonjën? Jo në vitin 2018, unë njoha me atë Blerina Hankja e ka, dhe më thonë Po? ajo, u njohë me mua në më shkrujti në Facebook, se histori e gjatë paka shumë këshu, po i them shkurtimisht që të kuptohet, i pshik, dhe më Po, thonë paka ma shumë tregoj, kujdes. marrë fe historinë. U njohë në rrjetet sociale në Facebook, po? Po, më shkrujti vetë ajo mu, dhe më thonë, edhe u mendova se ishe një Facebook që mendova se mos është një vla musliman, a kupton? Edhe i thashun, po vla qa donë, tha, nuk jam vla, jam motër. Do më thonë, këshu ka qenë biseda. Pastaj unë po punoja me punë me shpërndarje ujtit. Shpërndarja uj me ato bidonat 10 litrosh. Kisha një punë të rëndë, edhe lash, do më thonë, edhe në mbrëmje, pastaj folëm. Tani foli edhe ajo më shpjegoj mu, do më thonë, se si kishe kalu jetesën me ish bashortin e saj, se unë e kam marrë atë të divorcuar me 4 fëmijë. Ah, ka patur Edhe... 4 fëmijë Blerina nga martesa e parë. Po. Do më thonë, duke qenë se unë jam musliman, më tha, a ja bon burri gruas kështu, apo ja bon ashtu, do më thonë, po merr te këshilla. Thashun, jo, nuk ja bon burri kështu, gruas me raf, me tërturu, ose ande këte, zotja u zotë, thashun, se a i njeri do të këshilu, i thashun. E tani, duke qenë se ajo shpjegoj shumë, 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 edhe unë jam ispërvuar një jetë shumë, faktikisht, edhe mendova që kjo është njeri u duhur për mu, thash edhe thash, a pranon ti të bosh gruaja ime? Tha, unë pranoj, tha, po ti nuk më merë mu. Po pse, për shfarë su i, tha shumë? Tha, nuk më merë sepse unë kam 4 fëmi. I tha shumë, ku e diti njëtin tim, i tha shumë. Edhe 10 fëmi me pas, unë kam dërshi që ti rrisë marrë shpërblim të këtë zoti. Kjo ka qenë realiteti, dhe më thonë, këto janë fjalet që kanë qenë. Edhe pasaj i thashe me prezento me babën që marrë për gru. Po, tha, ajo jeton dhe në Elbasan, shkova në Elbasan e takova të ke Kalaja, ke është një lokal atje që quhet Kalaja në Elbasan. Po. Edhe ula aty domethën me babën e saj, bizedova, i thashë si jemi njohur, i thashë kështu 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 gjithë ngjarjen domethën. Edhe thashë ai dakord ti se ne me Islam i thashë ne kena që duhet pyet baba i thashë. Tha, po plotësisht dakord, tha, jam unë nëse ju jeni dakord, edhe unë jam plotësisht dakord, tha. Vetëm tha mos mamaj mirë vajzën, tha se ka kalu shumë vështirësi. Domethën këto janë fjalë siç kam fol atje, po i them realitetin. Tani, çështja ishte që Juve më pas mami u martuat, a pranon. ju i mori, ju u martuat, a ju i mori fëmijët me vete? Më pas, domethën, u martuam pa letra me Islam, quhet nikah, quhet kjo, domethën, Nuk martesë bët islamike. celebrime. Jo, sepse ajo ishte domethën e martuar, ai nuk jep të divorcin ato kohë. Domethën nuk jep të divorcin. Edhe kjo mori një vajzë që quhet Sara, vajza e vogël. Edhe tha do ta mbaj unë këtë, tha shumë mirë, shumë mirë. Tani erdhem këtu në Tiranë, unë mora shtëpi me Pra, qira se edhi, mami nuk më të pranon lutem këtu. Artan, tre fëmijët ja la burrit të parë dhe mori vetëm vajzën e vogël që të vinte të jetonte me ty. Po, është saktë.
Si vazhdoi jetesa? Edhe pastaj do më thonë duke jetesa me shumë përpjekje, do më thonë me shumë mund ka qenë. Unë kam pas shumë sprova që në ato kohë faktikisht. Ajo Se. ishe me depresion, ajo binde murit me kokë. Ajo do më thonë kishe depresion. Edhe i binde murit me kokë dhe unë po i thoja që shfar po bon këshu, se kushe di se si mendojnë njerëzit, thashon. Dhe i vura detyrë vetës, thashon, këtë njeri, thashon, do të bëjt lumtur, thashon. Do më thonë, i vura detyrë vetës. Edhe i thashon, dy të bëjt lumtur, i thashon. Do më thonë, u përpoqa shumë që ajo t'ishe e lumtur. Sa do që unë kisha punë të rëndë, vija, e merja nxirja, ku do të shkosh ti, thë shumë, ke deti, ke maldati, të ndekë, te mesha makinën, Po. ma dje mesha dhe makinën e pronarit pa lejë, që vetëm se si t'ja plëcosha qefin asaj që ajo mos rritë e mbyllu mrena shpi që ta e të ishte mirë, nga, dhe më thonë, nga gjetë Nga që të shëndeti mendor. pasaj, dhe më thonë, kjo kërë shuj, po, nga shëndetit mendorë, pasaj kërë shuj vajzën në shkollë atje, ish bashorti sa e mori, normal që do ta marrë se fëmia vet. Edhe un po jetoja me Blerinën, jetonim këtu. Por e çove ndonjëherë tek Pastaj do të mjeku? thon Artan, ti e kuptove që ajo kishte probleme të shëndetit mendor. Jo. E çove ndonjëherë tek mjeku, te psikologu që të këshillohej të... E Jo, çove? nuk e kam çu ke mjeku, nuk e Po çova ke pse nuk e mjeku. ke çuar? Pse nuk e Jo, nuk e çove? kam çu. Po sepse ajo po më thonë të vetë, do më thonë që ti më ndryshove jetën mu, ti e bo sebep që më ndryshove jetën mu. Do më thonë unë, ato kanë qenë fillimi, më mrapa do më thonë ajo filloj të urrugullu, a kupton? A, Filloj isha, duke urrugullu tamam. e kaloi problemin që Po. kishte. Por çfarë ndodhi? Do të thënë, dua të pyes si e ke pasur marrëdhënien në fillim me Blerinën? Pra, nga Shumë mirë ka qenë 2018 marrëdhënia. që filluat të jetonit bashkë. Po. Ka qenë marrëdhënia shumë e mirë, domethënë ne kalonim shumë bukur, shumë mirë bashkë. Por pastaj unë vendosa ti kanë në Suedi, sepse duke qenë se e disha se çfarë shteti është atje dhe vështirësitë që i kisha këtu, thash më mirë thashun, po shkoj të jetoj atje. Isha Por ike shtatë së vjet me bashku me vajzën, me Blerinën dhe vajzën. fëmijët? Dy fëmijë kanë lindur atje, domethënë Ah. Lerina ishte shtatë zan kur ka shkuar në Suedi, kur shkuam ne në Suedi ishte shtatë zan dhe atje mas një muaj lindi vajza. Dhe më thonë, mas një muaj. Por jetesa në Suedi si ishte mes teje dhe Blerinës? Se u bë dhe prindër aty. Pra erdhi në jetë vajza, më pas erdhi në jetë Po, sa. Jetesa ishe shumë mirë, dhe më thonë, ne shkoshim shumë mirë bashkë. Unë nuk du me të rëgu për vetën, dhe më thonë, se i bisi mburri, por unë jam i njëri që kujdesem shumë për njëri unë që kam kranë, kupton. Unë kujdesem ma shumë biles, ma dje kam edhe dëshmitar shumë. Kam shumë dhe dëshmitar që e din, se si sillë dhe mund. Se si Po jam sillu me Blerina, çfarë ndodhi? Si nisën konfliktet mes teje dhe Blerinës që ajo më pas siku? Se ti po tregon që ajo u shërua, ju kishit një marrëdhënie shumë të mirë, duheshit, ti ndryshove jetën. Çfarë ndodhi më pas? pastaj lindi djali. Kemi ndetur 4 vit në azil. Unë i kam bërë përpjekjet atje për të rrugullu letrat, atje ka procedura që duhet të një kontratë fast job quhet kontratë e përhershme, kështu e ka suedezi. Edhe unë punoja me shqiptar. Shqiptarët mua kanë mashtru, më jepshin kontrata treme. Domethënë sa marroshin punë te veta, tha s'ka punë për mua. Edhe domethënë këtu përfundoi azili, tha ju ka përfunduar kjo lënda azilit, kështu që duhet t'keni në Shqipëri. Tani kur erdhëm këtu fillon problemet, se atje kam qenë mirë. Këtu fillon problemet. Kur u kthyet në Shqipëri? Kur erdhët? Në janar të 2023-it, me datë 6 janar 2023-it. E qartë, keni mbushur një vit. Dhe çfarë ndodhi këtu në Shqipëri, mes teje dhe Blerinës? Shpia ishte në gjendje të rënume, ishte shumë keqë. Ajo po banonte tek babai i saj, dhe më thonë, tek shpia babës. Edhe unë vija që pastroja shpinë në rrugulloja, ndek tek shoshu. Pastaj kishte domethën mospëlqime, thotë unë nuk du të jetoj me ty, nuk du të jetoj me ty, domethën grindje pa lidhje, ishin grindje pa lidhje. Edhe unë mendova, e lash një muaj kështu, domethën një muaj e lash, domethën thash të qetësohet. Ndërkohë që po flisja me disa njerëz dishëm, me disa vëllezër muslimanë, më tha mu, çfarë po ndodh me ty, më tha mu. I thash unë kështu, e ke lënë shumë gjatë, tha mu. Shko dhe kërkoje gruna dhe mere, thash e kam lënë vetë që të qetësohet. Ajo do më thonë e kishe stakuar trurin e vetë që nuk deshte me net me mu, edhe nuk deshte. Kërkoj ndarje prej teje.
Po, kërkojnë ndarën. I thashun ti nuk je ndarë, se nuk lejohet me islam, dhe më thonë nëse sta je burin ndarën, nuk lejohet, dhe më thonë. Flasim si pas regullit islam, a këpëton. Por ajo ka drejtat e vetët që mund ndatë. Ose duhet këtë arsyet forta që të ndatë nga burin, dhe më thonë. Edhe ajo ishte një besimtare muslimane si ju? Po, po. Edhe ajo frekuenton të gjamin edhe ndishte të gjitha... Po, po, e sa. Po, kur ti i the që nuk lejohet kjo ndarje, çfarë të tha? Nuk du të jetoj me ty, thote. Nuk du. Ti je i ndam nga unë, thote. Nuk du të jetoj me ty. Ti je i ndar nga unë. Kjo, këto ishte ndërkohë që... Në më thonë. E kuptoj, ndërkohë që fëmijët i mbante ajo. Fëmijët i mbante ajo dhe 3 muaj, ajo mu nuk mila me i pa. Më bori blok në WhatsApp, më bori blok të gjitha ndë dhe unë... Po, edhe pasaj shkovi edhe bori urdhër mbrojtje, duke qenë se unë asë se kisha të nua si gjo, fare. U pa isë me urdhër mbrojtje? Po, ajo, shkoj atje dhe bëri urdhër mbrojtje. Tani, më dëgjoj pak, kur një grua, më dëgjoj, Artan, kur një grua pa iset me urdhër mbrojtje nga gjukata, do të thotë që gjukata ka vërtetuar diçka që mund jetë dhunuar, fizikisht apo psikologjikisht? As pak nuk ka pas, aja ka qenë, nga unë nuk ka pas as një prekje kështu të vogël nuk ka pas aja njëri. Por unë kam bërë këte që unë kur, ajo mi la mu 3 muaj fëmi pa i pa, unë shkova atje dhe i rash des, dhe më thonë, edhe ajo doli duke qesh, dhe më thonë, edhe nuk e prisë, në momentin që pa mu i ngriu busjeshja. Po shifja telefonin, këte telefon që unë po flasë me ju, është i imi, po që ja kisha lona asaj që telefoni po cingron të shumë. Edhe i mora telefonin, kur i mora telefonin, zbrita se ishen katë 5, edhe qëfar pash, qëfar kam pa edhe qëfar kam dëgju, thash se a jam toka po jam qilë, dhe më thonë, kam pa shumë gjona dhe kam dëgju shumë gjera. Dhe më thonë shumë fakte, ma di ajo kishe bisedu, se duhet mi thonë këtë gjona të shi, janë gjë që duhet thonë. Kishe bisedu edhe me njërës, dhe më thonë, që ishe një person, muslimana i, do më thonë, i thonë dhe asa që unë jam shefi tret i policis, kjo i thonë dhe si ta bëjmë të rasin brena burgo merin, a i thonë dhe që unë ja kam bo letër dhe të ati, a i nuk e shef më dritën e djelit, i kam këtu faktet gjitha. Edhe, më pas, vetëm më thonë dhe ti rrugullojmë punët bashkë. Tani kishe fole, kishe shpife, shumë gjera, unë kam gjitha të fakte këtu, do më thonë. Po pse e bëri këtë, i thash, pse i bëri këtë gjëra, i thash, nuk më jeptesh përgjigje dhe shpjegim. Në më thonë. Më pas, kur ja mora unë këtë telefon, atëre ka shkua dhe ka shpif kjo, dhe më thonë atje, ka thonë që kjo ka rraf mu, sa ne këte nuk e disë që ka thonë. Dhe unë shkova atje në gjyqë, atë ajo e gjyqtare ka qenë në smura, atë ko e shtu gjyqin, drejsa u bovendimi vetë dhe morin, dhe më thonë një urdhër mbrojtje. Artan, po si shpjegon ti, pse nga një dashuri u kthye në një urrejtje nda jush, pse pikërisht Blerina kërkon dhe që të fuste në burg, si e shpjegon këtë gjë? As unë nuk di si ta shpjegoj këtë gjë, prandaj unë jam tradit shumë nga këtë gjë që më ka ndodhur. Unë kam kalu trauma, këtë quen trauma. Dhe më thonë që në momentin që unë kam marrë telefonin, që unë kam pa shumë gjëra, dhe më thonë mu unë jam godit psikologikisht shumë. Edhe akoma, dhe më thonë, po akoma nuk e kam marrë vetën, dhe më thonë. Edhe them pse ndodhi gjithë kjo ngjarje, pse ndodhi gjithë kjo gjë. Kur ti e pyete që pse mi bëre të gjitha këto, çfarë të than? Çfarë tha? Ajo për kur i thashun pse ke bëu këtë gjë, domethënë me atë policin, tha e kam provokuar, tha. Ko thjesht pa lidhje, domethënë. S'dizën se çfarë thonte. Edhe më shmanget ajo, domethënë gjithmonë shmanget. Kjo ka qenë. Çfarë ndodhi pas asaj dite? Pas asaj dite që i morën celularin dhe i zgjuan të gjitha. Çfarë ndodhi? Pas asaj kohë, dhe më thonë që unë i mora telefonin dhe erdha këte, nuk mund shkoja do të se ishe me urdhën mbrojtje. I thosha babajt saj, babajt vetë, më thote mu, unë zdi që të them, thote, ti e ke vetë ma them, thote mu. Unë sa su qmena, sa skalova depresion, dhe më thonë farë, që nuk po i shifja fmi, se nuk rritët pa fmi. E tani, ajo, mas i farë kohë erdi ke dera, bam, unë isha duke falë në mas këtu. Edhe po njoja, dhe më thonë që ajo po i thonë të vajzës, Thire babajnë tanë. Unë nuk mund të lesha do të namazin, për momentin e falja namazin, masi e mërëva namazin, kam shkuat dhe kam hapë derën. Kure hapa derën, pasha te, dhe më thënë, me dy fmit. Tani ajo më tha, unë do të visha me njerës ty, më tha mu. Njerëzi së pomleshin, tha, po unë e mora këtë guzim vete dhe erdha. I tha shumë, po mirë ti, a ke pas ndo një gjë, ndo një herë njëtën tënde për meje, tha shumë.
A ke pas në njëherë në gjo? Tha jo, tha prandaj unë erdha veta. Atëherë i thash unë, kush janë këta njerëz, i thash unë. Ajo kishte qenë me njerëz, nuk e di se me kë ka qenë. Tani po shih vja djali që djali po shifte, djali 2 vjeç e gjysmë, po shifte herë nënën e vet, herë babën, herë nënën, herë babën, edhe aty u pikllova shumë. I thash dëgjoj këtu, ti ke 10 jetën tënde, i thash unë. Vazhdo dhe shko ku dush nga unë, jesh shumë e lirë, i thash unë. Ajo që unë duam aty, i thash unë, bëjmë një marrëveshje për këto dy fëmijë që këto të rriten mirë. Ka qenë ditë e premte. Të hënën unë do vazhdoja punë. I thash unë, të hënën vazhdoj punë, tha do t'jap unë 100.000 lekë shta. I thash unë, çfarë do mbaj mua 100.000 lekë, i thash unë. Na kupton, unë duhet punoj, i thash unë, që unë ti shërbej fëmijëve. Tani ajo, mi lafmi, ti dha vetëm 10.000 lekë shvajzës ke dora dhe hiku. Po në momentin që i la fëmijët si reaguan, vajza dhe djali? Erdhën direkt ke baba, u futën direkt ke baba mrena edhe i mora unë. Fëmijët ishin, do më thënë nuk i përqafoja do të sigurisht një muaj pa u la. I kam marrë, i kam futë në dush, i kam latë të dy. Do më thënë i lava, i pastrova edhe i mora, i qova me një restorant bile, kam edhe video të në TikTok. Video e parë që e kam bërë me fëmijët, i kam dhënë pizza. Edhe u kënaqja shumë atë ditë, do më thënë, u kënaqja shumë me fëmijët, me thënë realitetin. Më mrapa të shi nga mbrëmja, unë po e merja telefon vazhdimisht që ti thoja qatë du në fmitë, ajo i kujdeset për ditë dhe ajo e din. Ajo nuk më hapte, bjeri, bjeri, bjeri nuk më hapte deri sa më blokoj. Tani e marrë babën e vetë dhe ajo s'mu përgjishte, e marrë nuk di gjo. Tani më mrapa, babai i saj më thot mu, mas shumë kohë më thot mu, a ditë më ka marrë mu vajzën telefon dhe më thot që babi unë jam në autobus, edhe shumë mirë, hajde ke babi, pimi kafe dhe një çaj, kishe thonë. Jo, unë po iki për në Maqedoni, kishe thonë. Po pse? Unë do shikoj jetën time. A i ke mendu mirë, i kishe thonë, këto janë fjalët e babës vetë. A i ke mendu mirë këtë gjë? Ajo kishe thonë, ajo kishe bërë, e kishe mbyllë telefonin edhe së shu. Më Pra, mrapa, Blerina ka pra, ikur në Maqedoninë e Veriut. kështu thonë të babaj e saj. Tani më thotë mu që është në Kosovë. Tani më thotë mu që është në Kosovë. Babaj e saj, dhe më thonë. Nga momenti që ti kalon fëmijët dhe deri më sot nuk të ka telefonuar asnjëherë për fëmijët? Jo, farë, asnjëherë. Sa kohë Unë kam u bë? bon një kallëzim. Unë kam shkuar dhe kam bon një kallëzim. E bëra kallëzimin. Ke bërë një denoncim polici për braktisje, që ka braktisur fëmijët? Po, po, po. Ndërkohë, policia ka arritur të zbulojë, a ka dalë nga Shqipëria, nga sistemi TIMS? Para, dhe më thonë, para, më zgaboj, 2-3 javë ka, ndoshta, që erdi një polis ilaçi ke shtëpia, më mori telefon sa ku je, tha, ma dërgoj adresën, ja dërgova, erdi këtu ke shtëpia, më pa që isha me dy fëmijët edhe tha, po si është gjendja, ju shkoshit mirë ande këtë, mua bete, dhe më thonë. Po. Pastaj ai mori një telefon një shef i tha, shikoj çik në sistem, tha, ku mund ndodhet ai njeriu, tha, na kupton. Edhe kaq, edhe asnjë gjë tjetër s'dimo, domethënë nga këto shteti. E kuptoj, a mund të dalë edhe jashtë territorit të Shqipërisë, ti nuk e di, por që më habit fakti që s'ka marrë asnjëherë për fëmijët, të pyesi për gocën dhe për As djalin. nuk kam marrë për fëmijë. Ndërsa me babajnë e vetë po folë. Tani unë kam shku ke një studio ligjore falës. Po. Studio ligjore falës, po thotë, do më thonë, kur i mora unë pak më para disa ditëve në telefon, po thotë që nuk kemi kontakt. Ndërkohë që disa njerëz shteti se nuk du me nxjerr këtu, domethënë, kanë thënë që ata e kanë gjetë kontaktin dhe kanë biseduar me Blerinën. Edhe babai i saj thotë që un flas me te, domethënë ka folur, edhe i thashë mirë, ajo që du nga ajo njeri është kjo që vjen dhe t'japi prokurën për fëmijët, t'japi firmën, edhe të vazhdoj jetën në është lirë, ku të shkoj ku të doj, këtë du unë, i thashë. Tani ai mu më thotë që ajo nuk don të vije edhe nuk don që t'japi prokurën. Kjo është çështja. Po ti do i drejtohesh gjykatës, besoj tani. Unë du t'i drejtohem gjykatës, du t'i, dhe më thonë, unë kërkoj njerëzi që kanë, njerëzi kompetent që kanë, Artan, që kanë bërë këtë punë, dhe më thonë që të që të mdikon bëj që të një marrë pyetje, të prokurën bëj një e pyetje. po. Ju nuk keni martuar, nuk keni celebrime. Jo. Atësi nuk e dhe në fëmive? Tek letrat suedeze, të dy fëmijët e mi kanë mbiemrin tim Berisha. Hafsa Berisha dhe Musa Berisha. Ke vajza është atësia, kurse ke djali, dhe më thonë, nga që nga kanë siel ato, pa drejt, dhe më thonë, kanë thyrë ligji, se migracioni merë vendimet vetë, është procedura e gjatë, dhe më thonë, e, unë du të shkoj atipja dhe emrin e djalit, ato nga këthyn, edhe ngelli kjo gjithë, dhe më thonë, këshu. Pra, djali Ata nuk e kanë ka mbiemrin atësin.
Po mbiemrin e ka timin. Po këtu në Shqipëri, te ka i regjistri që janë regjistruar, çfarë mbiemri kanë marrë? Se fëmijët janë regjistruar në trumun e nënës, automatikisht. Fëmijët e kanë atë, dhe më thënë, emrin e nënës aty, po që është libri përkohshëm kjo. Ata thonë që kemi regjistruar këtë libri përkohshëm. Po pra, vetë ky libër i përkohshëm është vendosur atësia dhe mbi emri juaj tek fëmijët? Jo, ja, i thashun domethënë atyre që ku është emri im këtu, sepse edhe ke kopshi ku shkova unë, i thash asaj zonjës, thashëm, shiko, thashëm, unë i sjell do fëmijët dhe unë do t'i marr, thash, apo jo. Po tha, po, këtu ke letër, tha, ku është emri jot, tha. Ku është emri jot, tha, këtu ke letër, tha. Pra, fëmijët i mban ti dhe ti nuk figuron i regjistruar, pra fëmijët nuk janë të regjistruar. Por te trungu i nënës janë regjistruar, se nëna figuron ende e martuar me burrin e parë, dhe mos fëmijët janë regjistruar atje? Jo, nuk di gjë. Nuk di gjë fare. Je interesuar? Ke gjenë civile kam më shku, unë dhe më thonë, atë vedhe më ato më kanë shpjegu këte që me këte letër ti do shkosh në kopës edhe më qerdhe, ti do ti regjistrosh, dhe më thonë. Edhe ka po, të kam të drejtën, po, të kam të drejtën që fëmijët të pak të shkojnë në qerdhe dhe në kopës. Por në trungun tënd, nuk figuroj fëmijët, sepse e pare punës ti nuk njifesh si baba i tyre. Unë jam baba i tyre, dhe më thonë. Po jo, e qartë, nuk... baba i tije, baba i tije, por me dokumenta, me letra, nuk njifesh. Duhet pa tjetër ti drejtorës gjukatës, e pare punës me analizën ADN-s do verifikosh që je babaj, ti ke denoncuar nënën e tyre për braktisje, që jam e sigurt që gjykata do gjykoj dhe do marri vendimin e duhur asaj mund të hiqet dhe drejta prindërore, dhe më pas ti nëpërmjet analizës ADN-s në një tjetër gjyq që do hapësh, të vërtetohet që je babai biologjik dhe automatikisht kujdestarinë atyre dy fëmijëve e merr ti dhe ti ke të drejtën atyre dy fëmijëve. Por këto janë procedura kaq shumë të gjata për t'u bërë, sa ti duhet i kishe nisur, se ti një vit që ke ardhur. A di si është çështja, motor? Unë duhet me këto fëmijë t'i çoj në vendin ku kanë kujdesin e plot fëmijët. Sepse këtu nuk është kujdesi për fëmijët e mi. Që do të thotë çfarë? Do të lëviz nga Shqipëria me dy fëmijët e mi. Të duam, domethënë. Do të largohesh sërish për kërkuar asil. Po, do të shkoj diku me një vend të që fëmijëve i plotëson kushtet, sepse këta janë të vegjël, edhe këta tani du një kujdes shumë madhë. Qa do boj unë i vetëm, dhe më thonë, unë përpichem shumë maksimum për këtë fëmi, dhe më thonë. Po jo, përpichem... pjesë të kuptoj. Kam pa njërë dhe ku. Po tani këtu ka lakështirë, kjo shpia është e vjetër. Kushtet dhe ashtu si duon për fëmijët nuk janë, si jemi realistë. Unë pranaj du që, ajo, nona e tyre, në ratë parë duhet menoj për fëmijët e vetë. Se ajo, nëse mendon që me bo një, se di se qa ka në tërë në sajtë, do qa do me bo ajo, gjithë domi ke fëmijët e qonë. Gjithë belaja shkon ke fëmijë. A do të mendoj për fëmijët e vet që ti viti japi prokurën edhe të vazhdoi të shkojë ku doje. Të vazhdoi jetën e vet valla, ku ka qejf me shku, është e lirë. A kupton? Me mua. Pra ti do të lëvizësh, ti do të lëvizësh nga Shqipëria të kërkosh sërish të azil se nuk e kushte për fëmijët, por problemi është që ti fëmijët nuk i nxjerr dot pa prokurën e saj. Po. Në sa. Kjo është. Po vinë realisht shumë komente. Unë s'kam lexuar si koment se çfarë flasin njerëzit, por gjithsesi do t'i lexoj unë disa komente prej tyre. Ky tha se i ka regjistruar. Po, e sqaroi Artani që quhet regjistrim i përkohshëm ai dhe nuk është regjistrim i përfundimtar sepse ende nuk njihet atësia dhe kjo histori ka shumë probleme. Uroj që ky muaj i shenjtë të ndaj pak mirësi dhe të këta njerës të cilët harrojnë që kanë lënë braba. Zotin që të vje letësimi, atë shpesoj e zonë të këzoti që të vje një letësim, sepse për mua dhe për këto fëmijët e mi, ka qenë një sprovë shumë e madhe, shumë e rëndë, më të thënë drejtëm. Vedëm unë edhe zoti madhe di se qarë heq, a kupton, ose a njëri që i ka halin në gjashëm si unë, a i ma kupton mu atë sikleti se qa sikleti kam. Fjori të thotë mos mundot i kësh jashtë shtetit. Tani Fiori ka mendimin e vetë, unë kam mendimin tim. Ka shumë komenti që thonë nëse keni mundësi të andimoni. Okej, okay, duat të sjaroj miq, ju që pëllini komente,
sepse ky baba nuk punon, ai i tregoi kushtet, ka dy fëmijë të vegjël dhe e ka të pamundur, sepse nuk kujdeset dot askush për ta. Dhe fëmijët dhe njerë qa moshe kishin artan? Djali është 2 vjeç e gjysmë dhe vajza është 4 vjeç e gjysmë. Që janë shumë të vegjël, por të paktën i ke regjistruar në çerdhe. Po, por puna është domethënë që i çojnë nga ora 8:30 9 pa qenë kush orari i fundit deri në 12:00-12:30, sepse ata nuk i majnë më gjatë për arsye se këta fëmijë janë mësuar suedin, thonë. Edhe madje bile më kanë thirrë disa herë për djalin, hajde se u mek djalin, thonë mua. Edhe kam shkuar e kam marrë fillimet e para, domethënë. Tani është ambientuar pak a shumë, por prapë më thonë ti duhet të jesh këtu afër, patjetër. Kështu më kanë thonë drejtoreshat e Kopshtit dhe Çerdhes. Nuk e as një familjar që të të ndihmoj të paktën për momentin që ke ngelur vetëm? Nuk kam asnjë, kam tre motra, po tre motrat asnjëra për tyre nuk është se më janë përgjigjur. S'kam marrë një telefon me pyet si janë fëmijët, domethënë. Unë motra i kam nuk i hudh poshtë, domethënë se kemi dalë nga një bark none, por nuk di çfarë them. Zoti u zoft, kaq di më thon. Po fëmijët e Edhe kërkojnë jo. nënën? Fëmijët deri më sot nuk ma ka, do më thonë nuk e kam gjundë një herë që të kërkojnë nënën e saj. Pavarësi se një farë rasi vajza ka shprejt disa gjyra që mami këshu e mami ashu, do më thonë. Unë kam edhe disa fakte me thonë realitetin që si ka trajtu mirë. Zemër e vogël, ma ish djalin të lutem. Jemi live TikTok, nuk duan zirë fëmi. Vajzat më the që të ka të reguar disa gjëra që ka parë. Po kam edhe video aty dhe më thonë që vajza ka qenë në katin e 5 dritare dhe ajo dhe më thonë duke borë video këshu, a kupton, fëmija të ronë poshë gati, unë i kam këtu video, a kupton. Mirë, një mesazh i biblerinës dhe vazhdo. Mos rrili te ky live tani, se nuk kam kuptim të rish më gjatë te ky live. Nëse Blerina e dëgjon këtë live, ke diçka për t'i thënë? Unë do t'i them kësaj Berinës kaq, domethënë që ajo të mendoj për këto dy fëmijët e vet, Berinat, nëse është njerëz që logjikon, nëse është besimtare që i friksohet Zotit, mos shpifi mas krave një e para dhe e dyta. Vetë mendoj për këto dy fëmijët e vegjël, domethënë që të viti japi prokurat, japi firmën, edhe të vazhdoj. Kaq ishte ky kapitull. Domethënë unë i them Berinës që ta mbylli me kaq. Shumë gjëra nuk kam treguar këtu. Shumë gjëra nuk kam treguar, për arsye se jemi edhe live. Domethënë unë këtë i them Blerinës që Blerina të japi firmën, prokurën dhe të vazhdoi jetën e vet. Nga unë s'ka asnjë lloj pengese. Natën e mirë, vazhdo të lutem dhe do bëhemi në kontakt. Vazhdo me fëmijët, meru me fëmijët tani, të Natë e lutem. mirë, faleminderit, respekt, respekt, Zoti ruaj gjithë, respekt. Ju Faleminderit, faleminderit. faleminderit, faleminderit. Kemi ardhur në fund. Edhe për ditën e sotme, nuk doja ta mbaja gjatë Artanin në këtë lidhje, pasi ai aty pranë kishte dy fëmijët, një histori e trisht. Nëna ka ikur, bashkëtuesi është larguar dhe fëmijët jetojnë me babai në kushte jo të mira. Uroj që institucionet të reagojnë dhe mbi të gjitha ata fëmijët të regjistrohen në Shqipëri dhe pse Artani kërkonte që të largohej, të kërkonte azil në një vend të jashtë territorit të Shqipërisë dhe të rikthehej sërish në Suedi. Por nëse nëna atyre dy fëmijëve të vegjël është duke parë këtë video, të reagoj, të më telefonoj, të flasi me mua nëse ka nevojë për ndihmë dhe mos të harroj vajzën dhe djalin. Mirë, ju falenderoj që më ndoqët. Uroj që sot te kjo video të jepni komente të mira, komente me energji pozitive, pasi jemi në një muaj të shenjtë, siç është muaji i Ramazanit dhe agjërim të lehtë për të gjithë besimtarët musliman. Ju falenderoj që më ndoqët, mos harroni që të abonojeni edhe në kanalin tim zyrtar Odeta Dume Mandro. Faleminderit.